përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicion në lajmeve të orës 10 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Analisti ndërkomtar politik Janus Bugajski në emisionin aktual ka folur për akta akuzat e specialis dhe ndikimin e kësaj gjykatë në vend. A i gjithashtu ka thënë se specialja ka ndikuar keq në jetën politike në Kosovë. Si pasi, kjo gjykatë po duket se po e diskrediton luftën e uqëkasë. Tashma ka qenë një proces të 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 gjatë, ka ca gjera që duhet të thëmë nëse ka prova të pakundështuashme që krimet janë kryen nga individ të caktuar, atër këto prova duhet të i prezentohen gjukatës dhe gjykimet gjukimet të tëmbanë, sepse tashma ka shkua shumë kohë në këtë proces. Për ndryshe, mendoj që qëfar doloj vonesë, apo apo pasardhësi tjetër e, e ngrit apo i nxit edhe fashë themet dhe fjalë të tjera drejtësia duhet të shihet ashtu që të besohet dhe kjo vlen për çdo vend sidomos në rajon që ka vuajtur kaq shumë nga luftrat Unë do të thëja që sa so më gjatë uh, uh, që të zgjas, aq, aq më shumë në gëjten pytje, pse, pse nuk ka një problem, uh, proces të nëgjashëm në Sërbi. Uh, qeveria uh, uh, Serbe është për në bajtu për gjetëse për gjenocidin në Kosovë edhe ka djetra-djetra kriminal të luftës në Serbi që nuk janë arrestua apo gjukuar. Pa cilë është ekvivalenca e procesit atje. Edhe Karadjicin Mladicin i ka një ku drejtësi së për vite me radh, sepse nuk ka pasur gjykatë ndërkombëtare që nuk ka që që ta të arrinte ti ti, ti uh, arresonte ata. Kosova ka bërë shumë në kuptimin e bashkëpunimit, por drejtësia duhet të shihet për të besuar. Me fjalë të tjera, nëse ka drejtësi, njerëzit duhet të shohin procedurën e drejtë, hetimin e duhur, dhe që dëshmitarët të gjendën, të mbrohen ashtu siç duhet, dhe që të kenë prova reale dhe drejtësia duhet të shihet për shkak se edhe vrasjet e shqiptarëve cilat nuk janë trajtuar e njerëzit që nuk janë gjykuar në në Serbi e un do të thoja edhe që mbledhiçet e Karagjigjit janë fshehur vetë nga autoritetet e Serbisë krijon këtë ide që Kosova është shenjestruar në mënyrë të padrejtë edhe pse uh, pjesa pjesa më e madhe e është kryer nga nga ana so, forcave serbe. Pra, duket nganjëherë që që po përzgjedhën po është po selektive ndaj pjesëtarëve të UÇK-s, nuk duket proces i drejtësisë, më shumë politik në kuptimin e diskreditimit të UÇK-s. Kështu duket së paku, nuk do të duhej të ishte kështu dhe mund të bëhet në një mënyrë që të mos duket kështu. Pra, ë mënyra në të cilën po vazhdon, po e përforcon këtë përshtypje të këshumë njerës. Në në kryetari organizatës e veteranëve të luftës së uqëkës në Asim Haradina, është paracitur para gjukatë speciale në Hagë. A ju tha gjukatës se nuk e një këto gjukatë, pasi i ka skaduar mandati. Gjatë seancës, Prokuroria ka paracitur pretendimet nda Heradinajt për pengim të drejtsis, friksim të dëshmitarëve dhe zbulim të fshetësisë procedurës. Avokati Aradinej thanë se ka paracitur mocion dhe gjukatos pasi si pasi akuzat për të cilat në ngarkot Aradinej nuk mund të jenë objekt të nga gjukata speciale. Ndërko dhomat e specializuara njoftojnë sekretarin në organizatës e veteranëve të luftës e uqëkës Hysni Gucati, nesër do të ketë paracitin e parë para këtyre dhomave. Arestimet e ish luftëtarëve të uqëkës nga policia u leksit përvazhdojnë të cilësohen si jo kushtetuese nga avokatët e akredituar nga gjykata speciale. Si pas tyre, gjykata speciale nuk ka mandat ligjor, prandaj duhet interpretim kushtetues për këtë rast. Mendim të njët me avokatët bendor, kanë edhe avokatët e huaj në hagë. Shumë avokat për e vënë në dyshim lishë shmërin e gjykatës speciale, duke jo referuar mandatit 5 vjeqartës specialës, Avokatja kredituar në gjykatën speciale Arjanit Koci, thotë se dhëmët e specializuara ka një gjykatë kushtetuse dhe pret interpretim të kësaj qështjeje nga gjyqtarët kushtetues që janë në kuadrët të speciales. Kam betur e pasaruar edhe qështja e mandatit të speciales, përshka këse amandamenti kushtetus njërët eksplicite para shet që mandatit gjatë 5 vite ose më shkort dhe në atë amandament kushtetus Uh, kemi referenca të gabuara dhe të paqarta në një ligjë tjetër i cizë nuk e përcaktonë fare mandatin dhe pasta në ligjën e tretë përcaktot që mund të vazhdojtë mandatin. Okay. Ndërku avokati i prurit u që kësë Mustafa, në fjallin e ti para gjyqtarit të kësaj seance, ka thënë se nuk e përja shtonë mundësin, që të dërzoj mocione për mes të cilave do të synojnë ta akundrështojnë juridikcionin dhe lishëmërin e gjykatës speciale. Mbrojtja në këtë moment nuk e përjashton mundësinë e dorëzimit të mocioneve të cilat kundërshtojnë juridiksionin apo legalitetin, ligjmërinë e gjykatës. Dhe fakti që jemi këtu sot nuk do të thotë që mbrojtja e pranon gjykatën si të tillë, por këtë do ta bëjmë me kalimin e kohës përmes mocioneve tona. Absolutisht të drejt në ngritjen e mocionit për ligjmërinë e gjykatës speciale ka quajtur edhe e hatmi ftaraj nga Instituti Kosovar për Drejtësi. Absolutisht po, çdo avokat ka të drejt të parashtrojë emocione qoftë lidhë me legalitetin e veprimeve të policisë, prokurorisë, gjykatës, gjë qoftë lidhë me legitimitetin e gjykatës, këto emocione bëhen pranë gjykatës kushtetuese e cila e ka Selinë në Hagë. Miftara i ka komentuar edhe procedurën e arrestimit të ishantarëve të uqk nga oficerët e policisë e Oleksit. Policia e Oleksit do të thënë në mënyrë të qartë që nuk janë, si të themi, përsesit të parë për të reaguar në situatat e tilla, në bazë të mandatit të marrëveshjes që ja ka me Republikën e Kosovës, është policia e Kosovës e cila domethën janë përgjegjësit të parë në këtë drejtim, pastaj përgjegjësit e dytë janë policia e Ulegzit, respektivisht kjo njësi e Ulegzit që përbët për natë të pesë përgjegjësve të Ulegzit. Por në lidhje me më mënyrën e arestimit, të cilat lidhen me policin e SPO, Zëdhën si i dhomave të specializuara, Christopher Bennett, ka thënë se si mandati i prokurorit të specializuar, përcaktuot në nenin 35 të ligjit të dhomave të specializuara dhe zyrës e prokurorit të specializuar. Në nëkretari Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lutfi Azirit, thëtë se gjykata speciale është instancaj fundit që duhet të ambyll kapitullin e luftës. Në emisionin debat, a i ka deklaruar se Shqiptarët nuk kanë kryer kry me luftën e Kosovë por kryimi specialës në A ka ardhur përshka këtë dështimit të sistemi tonë të drejtsis. Në në kërëtari LDK-së Lutë Fjaziri në emisionin Politik Debat në RDK, ka fullur për rastet e fundit të arrestimeve në Kosovë nga gjukatës speciale. Haziri ka thënë se dalojnë rastet e gjukimit të Mustafës me Haradinajnë dhe Gucatin. Si pas në kërëtari të LDK-së, gjukata speciale të regam për dështimin e sistemi tonë të drejtsis. Dhe vetë arsyja pëse është shku në një vend mitësorë, në Hollandë dhe me limin një gjukate ka të bëj me zhvillimet e mbrençme, me dështimin e sistemi ton që të miret vetë me problemet e luftës, miret vetë me ata që une kam thonë fjellem duhet pas tërtia luftës mula me drejtësi, me ta, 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 edhe ta cittur, me mbyllë mbyll këtë pjesë, sepse tri procese në dërkomtare për drejtësi Kosova i ka pasë. Haziri thot se gjukata speciale është instanca e fundit që duhet të mbyll kapitullin e luftës. Në dhe e maherëshme, u pretendu më vedot të për niveleve nën komanduse niveleve të regionëve apo të zonëve të luftarake që një njoftë dhe një njënë më të në Kosovë dhe vazhdimisht i mishë në thëmë kritiket kanë gjenë pesë qëtë e ju e nëse në Kosovë, në kuvanë Kosovës, në zyret partive politike, deputet dhe autoritetet caktume dhe lider politik, kanë lypë arrestime, kanë lypë arrestime të peshër të mëdhej, kanë lypë arrestime për lojet ndryshmet krimeve, dhe Kosova nuk ka qenë imon nga këture zhvillimeve, sepse është bo kërkesa, deri në ditën kur prokurori special ka dalë me një njëftërim që ka thonë 2 plus që nuk janë zbulu emnat, janë, janë, subjekt, janë subjekt i jetime për krimi luftë dhe për gjënët, dhe kërë kam posa u nga kukeri, jakë të akuzave, kam fillu mu të rejtë mbrapa gjithatat që kanë qenë frontal. Në emisionin debat për bal analizve, Haziri ka folur edhe për zhvillimet politike në vend. A i ka hedhur poshtë mundësin që dikush nga LTHK të jetë kandidat për president. Si pas ti, presidenti i ri i vendit duhet të jetë kredibil dhe i pa Kretari Partisë Demokratike dhe Kosovës, Kadri Veseli, e ka quajtur të lëdhët dhe të papërgjeshme qeverin e drejtuar nga Avdullahoti, dhe isa si parti opozitare është gatshme të ndimaj në rrimëkambjen ekonomike të vendit. Në një konferencë për medje, kretari PDK-së Veseli, po ashtu të thanë se gjithë qka që piseduat në dialog me Zerbi në Bruxelles, duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Pesunelin bështetës që është punësuar në QKUK dhe shësë e cilin nuk e ka përfituar shumën për 300 euros nga qeveria, do të ambaj një protest. Ndërko edhe gjatë ditës së djeshme në QKUK, disa punëtorët e kni kanë protestuar në shemë paknasie që nuk janë përfshirë në lisën e punëtorëve të asistuar ekonomikisht nga institucionet e vendit. Ata thonë se kanë qënë aktiv bashkë me mantel bardët së gjatë gjithë pandemis, por janë anashkaluar qëllimisht nga autoritetet. Krye Ministri e Vula Hoti ka thënë se fondi prej 87 milion euro është tashmë është aktiv dhe në dispozicion të qytetarëve dhe bizneseve. A në një postim në rjetin social Facebook ka për të ditru se nga jave ardhshme do të nisin me shpërndari në 60 milion eurove. Hoti ka shtuar se dheri në fond të vitit do të shpërndahan gjisej 87 milion euro. Drejtoria për përhetimin e krimeve ekonomike dhe korupcionit një siti rajonal përhetimin e krimeve ekonomike dhe korupcionit në Prishtin ka arrestuar një inspektor në dërtimi të komunës së Prishtinës në ndryshimin se një ndër nga ndërtuesit ja ka ndaluar punimet e një objekti në Prishtinë duke kërkuar u shfet. Gjatë arrestimit, të dyshuarit i është gjetur një shumë parash të cilat i andën nga ana e ankuesit. të ndëruar shikua kjo të nëra për këtë edicion të lajmeve. Për këtë dhe informacionet të tjera, do të takohemi në edicionin e radhës.